Debatet të forta në kuvendin e Shqipërisë janë zhvilluar edhe për arestimin nga SPAK të drejtorëve të Bashkisë së Tiranës, ku Flamur Noka tha se pas syre fshihet Erjon Veliaj. Sipas Nokës, Veliaj ka ndërtuar pallate e hotele në emrin e vartësve të tij. Këta janë drejtorët dhe këta kanë ndërtuar pallate dhe kanë hotele që kanë marrë tenda me shifër 28 milion euro. Shikojeni ky pallat në tek rruga 5 Maj. Ky pallat nuk është i ndërtuar nga ndonjë biznesmen i madh që ka një jetë biznes. Jo, kompania 5D që ka në krye kryetarin e bashkisë Tiranë Erjon Veliaj. Shikojeni këtë pallatin tjetër, se ky është edhe më i bukur. Shikojeni këtë pallatin tjetër në kinostudio, të dashur qytetar shqiptar. Taksat që ju paguani për shtetin, ja ku janë. Nuk akuzoi edhe SPAK-un duke e cilësuar një organizat kriminale, që ndryshe sillet me opozitën dhe ndryshe me majorancën. Sepse po mba në Burgosur, liderin e opozitës, pa asnjë provë, pa asnjë fakt dhe pa asnjë akuzë. Ndërkohë Ilir Beqen, që ka vjedhur miliona euro, nuk guxon skapi jot t'i verë akuzë për korrupsion. Nga socialistët, ishte Toni Gogu që vendosi t'i përgjigjej Nokës, duke i përmendur atij akuzën që Gazmend Bardhi ka bërë disa muaj më parë, kur palët ishin në konflikt me njëri tjetrin. Kryetari i grupit ka bërë një akuzë këtij kolegut që foli më përpara. I tha zotri, vila tha, 786.000 euro i tha. Hajde jep një llogari për të. Pastaj meru me ata persona të cilët janë duke dhënë llogari përpara SPAK-ut që ti anatemon. Kur prifti apo pastori që presupozohet si njëri i Perëndis bën shërbim djallit, nuk ja vlen as ta komendosh, as bile ta shikosh. Faleminderit.